në studio. Faleminderit për ftesë. Okay, për pos angazhimeve, po du me njësme ty, për shkak që të kemi prej po në studio, për pos angazhimeve tjera, so po keni ko ta përcilni këtë Europian që ka njësur ditë më parë? Të në të drejten, me ko nuk kemi bashmirë, po mundohemi sa të pak me dhonë kontributin, ty pas parasysh faktin që për herë të palun kumëtarja jo në Shqipërisë, dhe tash e ndjejmë një farloj obligimi moral, ta përcjellim ma shumë se të kaluarën, nëse të kaluarën e kemi përcjellë kampionatet për shkak dëshirës apo pasionit për sport, në këtë kampionate kemi një obligim shtes ma shumë, obligim moral nga se lunë përvacusja jonë, kumëtarja jonë dhe duhet të gjimë sa do pak kohët. Po, pa dyshim që fillimit të të klasim për kumëtarën shqiptare, pasi jemi ofër ndeshjes në shta më të rëndësishme të këti kampionati për kuqezin. Se ke po të paraqitjen e kumëtarës shqiptare dhe atyre dy ndeshjeve të para dhe qëfar pret realisht të ndodhë në ndeshjën e tretë që kemi një gjigant për botë, si që është Spania? Thënë të drejtën, paraqitja kumëtarës tonë ka qenë për çdo lavdat, pavarësisht faktit që e ka një grup mjaft të vështirë dhe lojën e parë ka pas me një ekip shumë të vështirë siç është Italia, por megjithatë paraqitja tyre është mjaft shprezënse dhe jam optimist që edhe me Spanjën do ta nxjerrin rezultat pozitiv, nga se mendoj që prejse një edhe përcjelli lojën e kumëtarës sonë është ndër kumëtarët më të përgatitur. Rezultat pozitiv për ty, a është edhe barazimi apo edhe fitoria tash? Thënë të drejtën, presë edhe fitore. Okay. Duke pas parasysh se kombëtarja jonë po luan një lojë ofanzive në raport me, ne e dim, rastin konkret, për shembull Italia, që është i prinj grupit ku është ndodhur kombëtarja jonë, edhe që ka qenë disa kampione botënore, startin e ka pas gjithmonë të keq. Por ja se ka arritë të bëhet kampion bote, në kohën e Roberto Baggio, se ndjeni edhe ju më mirë. Po. Ndërsa kombëtarja jonë, nëse krahasojmë Italinë, startin e ka shumë më të mirë se Italia dhe shpresojmë që të arrijë rezultate të mira sikur Italia. Rezultatet e këqija okay. Me qunë në me bo kampion, po mendoj. Po jo, më startin po mendoj që e ka të mirë. Po, po shpesojt me ne që në është ta pundit do tjetë i mirë.